Avokatët në Pogradec kanë protestuar përpara gjykatës duke kundërshtuar hartën e re gjyqësore të paraqitur nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, e cila parashikon të lërë qytetin liqenor pa institucion drejtësie. Sipas avokatëve, protesta do të përshkallëzohet në vijim duke bojkotuar masat e sigurisë dhe të gjitha gjyqet nëse nuk rishikohet harta gjyqësore. Një nga fazat e para të përshkallëzimit të protestës, pasi përshkallëzimet do të vazhdojnë duke i bojkotuar tërësisht masat e sigurimit, duke tërhequr listat e avokatëve kryesisht, gjithashtu duke pezulluar dhe licencat tona për të mos ofruar me asnjë lloj shërbimi apo ndihme juridike në atë që përfshin fusha e avokatisë. Normalisht për çdo qytetar i cili është duke ndjekur një proces gjyqësor dhe i shtyhet një seancë, është një dëm që i shkaktohet. Por nëse e llogarisim me cili është dëmi që i shkaktohet komunitetit dhe qytetarëve, nëse do të mbyllet gjykata e rrethi gjyqësor Pogradec, nëse do të mbyllet gjykata e apelit Korçë, atëherë këto dyja nuk i vënë dot në peshore sepse dëmi është shumë i madh. Protestat e avokatëve u janë bashkuar edhe qytetarët e Pogradecit, të cilët janë shprehur se prej vitesh sorllaten në përgjyqje për të marrë një vendim gjyqësor për çështjet e tyre. Gjithashtu ata theksojnë se nëse do të mbyllet gjykata, ata nuk do të gjejnë më drejtësi. Un kam një proces për darje pasurie. Kam 15 vjet që s'po më jepet e drejta e pronës. Nuk jemi dakord që gjykata e rrethit Pogradec të shkrihet, të shkojë në Korçë. Jemi të pamundur të ndjekim seancat gjyqësore në Korçë. Ka 5 vjet që kemi marrë çet katën e pronësisë dhe nuk po mbyllen dot gjyqet. Efekti është kaq i madh tek ne, jo vetëm për kohë, për lodhje, por edhe për shpenzime. Apelin e kisha në Korçë, tash i duhet vetë Tiranë. Qytetarët kanë argumentuar se mbyllja e gjykatës së Pogradecit do të sjellë kosto financiare, por edhe mungesë të drejtësisë. Ata kërkojnë nga KLGJ-ja që të rishohë hartën gjyqësore duke lënë në funksion gjykatën e këtij qyteti.